Pasi periudhe 4 javore të përsëritjes së njohurive të marra një vit më parë, nxënësit kanë nisur këtë të hënë vitin e ri shkollor. Mësimi ka nisur në klasa, por në varësi të infrastrukturës shkollore dhe të numrit të nxënësve në to, janë vënë në zbatim dhe tre skenaret e Ministrisë së Arsimit. Në shkollën nënvjeçare 1 maj është vënë në zbatim skenari 3. Nxënësit e çdo klase do të ndahen për të zhvilluar mësimin në dy orare të ndryshme dhe orët do të zhvillohen të shkurtuara. Pas përfundimit të procesit mësimor do të bëhet edhe dezinfektimi i klasave. Shkolla jonë, duke qenë se është një shkollë e madhe dhe është shkollë me turne, do të aplikohet 4-9 turne. Pra, do jetë arsimi fillor është në turnin e parë dhe të dytë dhe arsimi i mesëm i ulët është në turnin e tretë dhe të katërt. Është bërë një lloj grafiku për ndarjen e klasave dhe janë vënë në dieni prindrit nëpër grupet e WhatsApp-it nga mësuesët dhe e dinë se kur vinë dhe kur largohen fëmijët. Dita e para shkollës ka qenë e veçantë për më të vegjëlit e saj, nxënësit e klasave të para, ku emocionet i kanë shprehur në mënyra të ndryshme. Je gëzuar që sot ka filluar shkolla dhe është dita e parë për ty? Po, shumë. Ke zënë shokë e shoqe sot? Po. Ke bërë shoqe, do ma tregosh pak kë ke bërë shoqe? Ato atje. Dini një çik të lexosh ti? Do më lexosh pak diçka këtu çka të duash ti? Ani. Po këtu? Ola. Kështë uli këtu në bank të parë sot ty? Mësuesi. Për mësuesit me shumë vite eksperiencë, gjithmonë marrja e klasave të para është emocionuese, por sfida këtë vit për ta është zhvillimi i procesit mësimor duke zbatuar të gjithë protokollin e sigurisë. Është bukur të punosh me fëmijë, unë jam mësuar të punoj me ta, duke filluar në vitja ime. E ndjej vështirësinë të dhënit mësim me maskë, distanca midis tyre. Mendoj se ja kemi dalë edhe kështu, për qafimin e javë kështu virtual dhe kuptohemi midis njëri tjetrit. Drejtoresha e shkollës 1 maj Entela Lika ka sqaruar se mësuesit me patjetër duhet të jenë të vaksinuar për të zhvilluar procesin mësimor. Në të kundërt u duhet të nështrohen testit të PCR-s çdo javë. Janë vaksinuar që nga muaj mars dhe deri tani pothuajse 80% e mësuesve janë të vaksinuar. Kemi një pjesë me një dozë dhe kemi 4 mësues të cilët nuk janë të vaksinuar, po janë me tampon, sepse është një periudhë 6 mujore që duhet ta kalojnë Covidin dhe pasaj të bëjnë vaksinimin. Ka dhe mësues të cilët janë alergjik dhe sigurisht që do bëjnë tamponin një herë në javë, sipas protokollit që kërkon dhe Ministria e Shëndetësisë. Në shkollat me një numër të reduktuar nxënësish, mësimi do të zhvillohet i plot dhe nuk do të cënohen as orët mësimore. Ndërsa në institucionet edukuese me një numër relativisht të lartë nxënësish, orët do të shkurtohen në 30 minuta dhe mësimi do të zhvillohet me turne.